Ngritja në një barriere kundra korrupsionit. Pas 3 ditësh diskutimesh dhe analizit të përcjellë nga aktorë të ndryshëm, është përmbyllur konferenca e parë për antikorrupsionin. Nga diskutime, digitalizimi shërbimeve dhe sistemeve të strukturave shtetërore u konsiderua si mënyra kryesore që do t'i jap një goditje të mëtejshme fenomenit të korrupsionit dhe do të rrisë transparencën ndaj qytetarëve. Për ministren e financave dhe ekonomisë Delina Ibrahimaj, pas automatizimit që është bërë sistemit qendror të administratës statimore, synohet që kjo të shtrihet edhe në nivel vendor. Është një pjesë e madhe e taksave që mblidhen në qeverisje vendore dhe ne kemi synim që gjatë viteve në vijim kemi filluar punën në fakt për ngritjen e një sistemi të unifikuar të taksave vendore, e cila do të reduktojë hapësirën për abuzim dhe në nivel lokal, dhe jo vetëm në nivel qendror. Dhe është sistemi i shkëmbimit automatik të informacionit, i cili na ka lejuar që të shkëmbejmë informacione në kohë reale me 74 vende pjesëmarrëse të OECD-s, në mënyrë që evazioni të reduktohet dhe në mënyrë dhe duke sjellë kontribut në reduktimin e korrupsionit. Në konferencë u theksua se lufta ndaj korrupsionit nuk mund të funksionojë pa përmbushjen e plotë reformës në drejtësi. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se për të luftuar edhe më tej korrupsionin, po punohet që edhe shërbimet që merren në gjykate jenë online. Do të bëj gjitha përpjekjet që këtij revolucioni digital të bashkohen dhe shërbimet gjyqësore. Shërbimet gjyqësore nuk mund dhe nuk duhet të mbeten mbrapa në këtë drejtim. Është që edhe shërbimet gjyqësore që qytetarët që i drejtohen sistemit t'i marri në rrugë digitale pa qënë nevoja të rinë dhe të presi në radhë në sekretarit e gjukatave apo të prohurive. Ndërka që ambasador Gjerman në Tiran Peter Zingraf, duke sjell përvojnë Gjermane, tha se përdorimi teknologjisë digitale dhe qeverisja transparente janë mjeti që ndimojnë në rritjen e besimit dhe ecin paralelisht me luftën kundër korrupsionit. Digitalizimi mjet për të krijuar biznes dhe për të ndihmuar luftën ndaj korrupsionit, kurse në kohë edhe për qytetarët, kompanitë dhe autoritetet, zbe korrupsionin dhe rritë llogaridhënien, ndihmon në shmangin e pastrimit të parave dhe rritë transparencën. Në Gjermani kemi vënë si detyrim ligjor që t'u japim shërbime të plota online qytetarëve deri në fund të këtij viti. Gjermania është federale, kemi mbivendosje të pushtetit vendor dhe federal. Kërkon që duhet të jenë kontabël dhe të jenë të lidhura të gjitha regjistrat. Duhet të mbrojmë të dhënat e qytetarëve dhe ka shkaktuar vënesa në qeverisjen elektronike. Nuk e di nëse mund të them nëse do të mbyllen deri në fund të 2022-shit. Sa i takon organizimit të prokurimeve publike, drejtuesi i Agjencisë së Prokurimit Publik Reida Kashta tha se nga 2017 kur procesi u bë online, është ulur numri i procedurave të negocimeve pa shpallje, që në ato kozinin 30% të totalit të prokurimeve, ndërsa tashmë janë vetëm 3%. Në përmbyllje të konferencës u theksua se lufta ndaj korrupsionit, përveç se çështje vullneti, kërkon angazhimin e të gjithë aktorëve që rezultatet të jenë të prekshme dhe të përmirësojnë jetën e gjithë secilit prej nesh.